Одрони на патот 146 во Тетово изнесоа на површина водоводна цевка која ја снабдува оваа населба. Жителите велат дека патот е опасен, а во зимските услови движењето е голем предизвик, бидејќи почва да се лизга и патот често се урнува. Gjendja është e rëndë dhe gjendja e keqe. Duhet përmirësohet dhe duhet ndriçet si shumë zor të madh. Gjatë dimrit andaj ma keq. Sa punë me begaton ka, edhe ka rëshqitje. Disa vende dhe ashem rruga për shkak se janë kenë shi ka ra shumë. Është rrezik për këtë qytetarët, është se nuk është në rregull, duhet sanuhet, po. Edhe ne jemi për ata sa më shpejt sanuhen ato probleme për udhëtarët. Nuk ka rregullohet, që të poshtë këtë gropa, kvadra, 2 metë ngronë, ecën vetura të inqë të ndra. Од општина Тетово велат дека постои проект за санација на патот, но тендерот се уште не е распишан. Тие ветуваат дека екипите се натерен и ја следат состојбата. Po, ne tash me informuar edhe përmes mediumeve, ekipet e sektorit përveprimtari komunale dhe ndërmarrje e sjellësit kanë dalë në teren dhe po konstatojnë gjendjen e cilën është rruga. Por rrugën e fjalë të cilën ju e përmendët, komuna vetë se ka projekt dhe pritet gjatë vitit të ndërtohet. Улицата 146 има околу 3000 куќи и се наоѓа под падините на Шарпланина. Повеќето објекти се изградени без детален урбанистички план, па секогаш кога има дожд или снег се појавуваат одрони. Пред еден месец од одроните беа оштетени 2 куќи, а за време на снежните врнежи, поради наклонетоста на теренот, возилата често не можат да поминат по овој пат.